para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizi shqiptar. Faleminderit. Don Johnny është një nga artistët më të dashur të publikut shqiptarës, që nga fillimi i karrierës së tij, çdo këngë ju kthye në hit. Sot për Don Johnny është një ditë të tërë rëndësishme. Ai mbushi plot 24 vite jetë. Për një moshë të tillë, artisti ka arritur majat e suksesit duke u rënditur në listën e ngushtë të artisteve shqiptar. Këngëtari me këtë rast i ka bërë vetes një dhuratë luksoze, makinë të tipit Lamborghini Huracan. Kështu të paktën ka njoftuar me anë të disa fotografive në rrjetet sociale, ku edhe prezanton veturën që ka vlerën e mijëra eurove. Pra, kjo është ajo që ndihet se 24? Gëzuar, ka shkruar Don Johnny bashkangjitur fotove të makinës. Të shumta kanë qenë urimet që mori në pjesën për komente nga miqtë dhe fansat. Ju rikujtojmë se Don Johnny debutimin e estrad e bëri në vitin 2020 në kohën e pandemisë.